I ftuari i ditës. Nderuar dëgjues të Radio Ngjallja, përshëndetje. Ju uroj edhe sot një ditë të mbar, duke ju rikujtuar frekuencat tona në 88.5 MHz në Tiranë dhe në Durrës, mund të na ndiqni në FM 93.4 MHz në Elbasan, në Fier në FM 98.7 MHz dhe në Kosh në FM 88.7 MHz. Sot kemi udhëtuar drejt qytetit të Kavajës, jemi pikërisht në kishën e Shenikodhës, me At Petron, klerik i cili shëben pranë kësaj kishe. At Petro, përshëndetje dhe faleminderit për mikpritjen dhe që pranuat të ndani një intervistë me ne. Do të flasim pikërisht për datën 24 qershor të vitit 1992, momenti kur Patriarkan Ekumenike zgjodhi Mitropolitin Anastas si kryepiskop i Shqipërisë. Një ngjarje e rëndësishme për komunitetin ortodoks në vendin tonë apo jo? Vërtet është, është vërtet shumë vërtet. Po unë që të flasë për kryepiskopin duhet të kohë shumë e gjatë, por se e të përmbledh diçka nga njohja dhe nga kujtimet e mia për kryepiskopin Anastas. Është një privilegj vërtet të kenë arritur që të flasësh për fortunën e tij kryepiskopin Anastas. Kontakti im i parë me kryepiskopin Anastas ka një zanafil të hershme. Bajon qysh nga qershori vitit 1991. Në fund të vitit 1990, kur Besimi u la i lirë, ishë në qytetin tim të lindjes Berat. Po organizuam si gjithë të tjertë, ortodoksë, duke u bërë pjesë e grupit nismetar të Korçës, kryqin deruar. Me shumë takime që bënë, u da kortësuam për organizimin e kisës ortodoksë shqiptare. U zgjodhën njerëz të përshtatshëm si pjesë drejtuese të kësaj nisme. Në atë kohë, unë isha zgjedhur sekretar organizativ i Mitropolisë Berat. Me pak fjalë, ndër shumë objektiva që ndërmorën në këto takime, ishte bashkimi si më pari kishës ortodokse të Shqipërisë. Por, për këtë duaj një kohë drejtuese si pas statuteve të më pashme. Duaj një episkop shqiptar. Këtu në vendin tonë nuk ishim. Për këtë ju drejtuam kishës ortodokse shqiptare të diasporës në Amerikë, e cila siç dihet nuk kishte asnjë episkop shqiptar për të drejtuar kishën tonë. E vetë shpresë që kishëm ishte Patriarkana Ekumenike në Konstantinopoj, e cila vlerësoi kërkesën tonë dhe saktoi një eksarh në kishën ortodokse martire të Shqipërisë për të ndrurin e ti Anastasin. E bëra pak të gjatë yrjen në kësa interviste, jo pa qëllim, por për ta ditur të vërtetën të gjitha ta që tërë këtë ko vetëm kanë edhur baltë mi veprën dhe inteligencën e këti kleriku të palodur dhe me vlerat mëdha. E theksoj fort e kërkuam ne kryepiskopin dhe jo na e dërguan qarqit të caktuara anti-shqiptare në thonza që shprehen ata që sulmuan kishën tonë. Ti që interpretohet edhe sot nga pseudo-ortodoksë, hipokrit dhe nasionalist në thonza të rem. Ishe një fati math për ortodoksët shqiptarë, besimtarët dhe kishën e rënuar vitet të tëra. Unë kam patur fatin dhe privilegjin ta njohë nga afër kryepiskopin Anastas qysh në majtë të vitit 1991. Në kujdesin e ti, ishim kontingent të i parë që shkuam në Kostur për seminarin e parë kleriko laik. Morëm mësimit e para atje dhe pas pak i avësh, bëm takimin e parë me kryepiskop Anastas. Takimi u bë në Athinë në fillim të qershorit 1991. Kryepiskopi priti në rezidencën e ti delegacion në kishë ortodokse shqiptare. Unë isha i zgjedhur si përfaqësues i klerikëve të rinj. Ishte një takim i ngrohtë dhe shumë përsëlënës. Ndajtëm pak ditë në Athinë, ku në takimet e më vonshme morëm së bashku disa vendime të rëndësishme për riorganizimin e kishës sonë. Në datën 16 korrik 1991, kryepiskopi Anastas u prit në Rinas zyrtarisht nga ortodoksë të shumë që kishin ardhur nga gjitha trebat e Shqipërisë, si dhe nga autoritetet laike dhe fetare.
Ne u kthyem në Shqipëri nga Kosturi për të vazhduar seminarin këtu në Durrës në shkurt të vitit 1992. Së bashku me kryebiskopin Anastas nisëm një betejë të vështirë dhe tepër të lodhshme. Nuk kam darë prej tij që nga data 25 nëntor 1991, ku dorëzova diakon në kishën e profet Elias në Korç, në të njëjtën mesh u dorëzova dhe papa Joani Trebiska Prift. Lufta kundër kryebiskopit Anastas ishte një luftë shumë e ashpër dhe me pasoja. Asnjëherë dhe gjitha përpjekjet diabolike nuk e nënshtruan as atë dhe as besimtarët e devotshëm ortodoks në mbar Shqipërinë. Një gjë ne kuptonin mirë dhe qartë, se lufta kundër kryebiskopit ishte lufta kundër kishës sonë. Sekreti i kësaj qendrese dhe mendosmërie në misionin e tij fitoria ishte mbi të keqen dhe larpamësia ishte vlera që ka përceu me shumë vendosmëri të patundur dhe besimi i tij në Perëndinë Triadike dhe inteligjenca e tij e pakrahasueshme. Por një mbështetje të madhe kryebiskopi Anastas gjeti në Ortodoksët e Shqipërisë. Ortodoksët e Shqipërisë e donin, respektonin dhe banë në aftësit e ti klerikun e durë dhe të merituar për ngritjen e kishës ortodokse shqiptare. Nuk do të radhisë gjithve për të mëdha që tashme janë evidente dhe të prekshme, por një gjithë duhet të themë mëzët të lartë që ishte autoriteti dhe merite ati e kishë ortodokse shqiprisë të shkatruar në mënyrë të barabartë sota o jo renditën dhe kishët ortodokse atjafane me gjitha kishat motra ortodokse në botë. Kjo është shumë emocionuese. Jam plot 28 vjetë, së bashku me lumturinë e ti, Anastasi, shumë kujtime të bukra kemi me arritjet dhe vepra të mëdha. Një kishë gjallë, plot jetë dhe me një nivel të lartë shpirtëror. Kisha fitoi mbi të keqen, fitoi drejtësia, fitoi vendosmëria, fitoi autoriteti absolut i kryebiskopit të gjithë Shqipërisë profesor doktor Anastasit. Të uroj nga zemra vitet të shumta dhe të bekuara, shëndet, dritë dhe vitalitet. Faleminderit për lumturi për të gjitha. Një mesazh shumë domethënës, Pater. Në fakt, në momentin që kryebiskopi ka ardhur këtu në Shqipëri, nuk gjeti një fron lavdije, por një kishë të rënuar, të shkatruar, të përsekutuar nga komunizmi i egër që shpallët ateizmin në Shqipëri apo jo. Si kujtoni një vitet e parë, hapat e parë të kryebiskopit në ringritjen nga gërmadhët e kishës? Ishte vërtet një katastrofë e madhe. Kisha ishte shpërbër, kurtet pothuajse nuk ekzistonin, ato pak që ishin të dhaptuara, të adoptuara nga kisha në depo, depa plerash, depa baktishë, të kthyra në vata kulture, shumë të tjere që rënuar që nga themelet ishe një katastrofë e vërtet dhe ndosh një punë shumë madhe. Ishe një vërtet një lodhje të shikojë në plan të parë që në fillim kur ai vajti vizitojë të gjitha kishat e Shqipërisë pa dhe e vendosmëri me atë urtësinë e tij që karakterizon dhe kryebiskopin dhe me besimin si shtas më lartë që i kishët patundë në Zotë, arritje ta kthej kishën tonë ortodokse identitet me shumë pako një kohë rekord. Pra, kjo është shumë të përlëndësuar, kjo vepër shumë e madhe. Patër, sa i takon investimeve në qytetin e Kavajës, në Norin ku ju shërbeni, cilat kanë qenë investimet që janë ndërmarrë nga kryebiskopi Anastas për komunitetin ortodoks dhe jo vetëm në fakt? Tani kisha edhe të gjithë kishat e tjera në Kavaj, mi shkëthyrë në teatr, kisha e vjetër, shumë e vjetër ka qenë. Rreth shekut 18 ka qenë së ndërtuar si kishë, u shërben dhe vleve të kësaj lagje e këtu. Një kosisht dhe një kishë tjetër, kishën është lartë në fratin qëtë shënë e premte, e shekut 11, adoptuar më vonë në ortodokse, se ishe tipit katolik, romana katolik. Por,
Puna kryesore ishte këtu në qendër, e vetme kishka dendrale që nuk ekzistonte. Besimi ishte i madh, etja ishte e madhe për të pasur kurtin, për të bërë shërbesat e shenjta. Këtu u bë një kishë ndër më të mëdha në Shqipëri, kisha ortodokse Sh. Nikola Kavaj. Shpenzimet i festimet që bërë kryepiskopin të kishë i kaluan rreth 1 miliard lekë shqiptare. Ishte kishë një shikonje e madhe me anekset të ndryshme, me korridoret të plotat të mbosme, me dhoma rinisë të mdhaja, dhoma të mdhaja, dhe të mdhaja, me kopësh të fëmive, me klinike shëndetësore, me një hapësirë të madhe, lulishtë të bukur, vërtet që është një kishë që afron dhe jep një lloj shpreje, më thëmë, shlose dhe shpirtërore. Tu ishte puna shumë e madhe. U arritë, kishë ku bë, sot përnojmë dy përftërinë këtu, kemi një ambient besimtarës të shëqyër, është të mitë dhe voqëm shpirtëror. Po ashtu dhe kisha në Gretë dhe Bregdet, ishe kishe vjetër, edhe ajo u bë nga fillimi e re, Sh. Nikola dhe ajo. Kushe kishe lartë në qetë Sh. Prendes, u adoptua në kujdesin e kryepiskopit Anastas, dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, mori një pamje të mirë me ajatet e ishin si më parë. Edhe ajo që kishë rëndësishme dhe një qendër rëndësishme shpirtërore për qytetin e Kavajës dhe më gjerë. Ju faleminderit. Faleminderit juve. Ndoqët të ftuarin e ditës.